Miqtë dashur, jemi rikthyer tani në studio për të filluar bisedën me Mysafirin e ftuar. Do të flasim me zotrin Avni Haziri, internist gastroenterolog. Tema e bisedës sonë do të jetë rëndësia e vitaminës D në organizëm. Mirëmëngjesi, mirë se erdhët në studion e programit të Mëngjesit. Mëngjesi, faleminderit për ftesën. E kemi nisur këtë bisedë për diskutuar për vitaminën D, duke bazuar mendimet e ndryshme të qytetarëve, se shumica e tyre nëse i nënshtrohen një testi për ta parë se si funksionon apo si në çfarë sasi është në trupin e tyre vitamina D, pothuajse të gjithë kanë dalur të shqetësuar, sepse është jashtëzakonisht e ulët në organizëm. Flasim fillimisht çfarë është vitamina D, D3, që e njohim ne. Vitamina D është një element shumë i rëndësishëm, i cili është thuajse i qëndësishëm për zhvillimin e organizmit, qysh moshën fëmijërore, po dhe më vonë. Së bashku me parat hormonin dhe kalcitoninën është element kyç për metabolizimin e kalciumit në organizëm. Dhe pa kalcium faktikisht nuk funksionon organizmi. Vitamina D, dhe më thonë, për dallim prej vitaminave tjera, dhe sintetizohet edhe në organizmin e njeriut. Dhe më thonë, është sintetizohet në lëkurë, mirë po është në formën jo aktive, është forma D2, ndërsa aktivizohet në kontakt me rrezet e diellit. Duke marrë parasysh këtë, pse është kjo mungesë në vendin tonë, për arsye se jeta moderne ka bërë që shumica e njerëzve punojnë në hapësira të mbyllura dhe nuk i ekspozohen diellit. Është faktori i parë, dhe faktori i dytë është se në trevat tona konsumohet shumë pak peshk. Është një ndër burimet e pakta të vitaminës D. Këto janë dy faktorë cilët bojnë, domethënë, që në vendin tonë, sikurse edhe në shumicën e vendeve evropiane, sidomos në vendet më nordike, të ketë mungesë të madhe të vitaminës D. Sa do të jetë vlera normale? Për shembull, nëse unë e bëj analizën e vitaminës D, sa duhet jetë vlera për një të moshës time? Do më thonë, vlerat normale sillen përmi 40 nanogram për litër e sipër. Mirë po, ka raste kur kemi vlera shumë të ulta, për shembull më ka rastis me nanë me ardhë. Asu nuk duket nuk e ka më shumë se 12, kështu që... Edhe kjo është një vlerë e ulët? Po, vlerë e ulët është. Në 30 është vlerë e ulët. Pavarësisht unë mendoj se ekspozona në diell edhe përdori produkte si që shpeshku, për shembull, që është më shumë i koncentruar vitamina D. Kur flasim për ekspozimin diell, domethënë, është njëra prej terapive, tash, domethënë, analizojmë pse po ndodh kjo, si për shembull ju po thonë ekspozohemi në diell. Ne kemi bë rutinë kur shkojmë në det, për shembull, të përdorim krema për mbrojtje nga dielli. Ai është një faktor i cili e pengon, domethënë, aktivizimin e vitaminës D. Ktu tash është thik me dy teja. Pse? Ekspozimin ndaj diellit kohë gjatë vjen deri te kanceri i lëkurës, njëri ndër faktorët e rrezikut. E tash si di themi pacientit, domethënë të përdor krema apo të mos përdor. Ka ardhur deri te një përfundim që 10 deri 20 minutat e parë kur ne qëndrojmë diell, mos të përdorim krema. 10 deri në 20 minutat e parë. Mjaftojnë 20. Pavarësisht në çfarë pjesë ditës dalim. Pavarësisht, jo, e kam fjalën edhe për deti, se aty ne i mbushim depot e vitaminës D, domethënë, që na shërbejnë edhe për një pjesë të dimrit. 10 deri 20 minutat e parë mos përdorim krema për mbrojtje. Ndërsa gjatë ditës, për shembull, kur jemi në punë, sa do që të shohim sasitë pak diellit, paktën fytyrën edhe duart t'i ekspozojmë 20 minuta. Për atë kohë thuhet se sintetizohen dikon 10.000 deri 20.000 njësi të vitaminës D, që ndihmon në mushjen e depove. Pra, këto duhet të kemi kujdes. Ne, për shembull, na ka rastis të shkojmë në perëndim, më përpara, kurse kemi ditë rëndësinë, edhe i kemi pa njerëzit që në qendër të qytetit, për shembull, e ekspozoheshin diellit, kështu dilshin me fytyrë të rastisë edhe ty, me siguri mi pa. Edhe na, si shqiptarë që jemi më të mirë në botë, i thëshim, çfarë budallë, si po dalim kështu me sy mshël para diellit, ndërsa pikërisht është kjo, pse ata gjithë ditën janë në zyrë, edhe shfrytëzojnë çato rrezen mes ditë të pakta të diellit për ta ekspozuar fytyrën edhe duart. Do të thonë 10 deri në 15 minuta në ditë mjafton. Po, mjafton. Nuk do të thotë, nuk ka rëndësi nëse dielli në mëngjes për shembull që është më i butë, nuk ka lidhje nëse jemi në pik atë kur është shumë vap apo edhe pasdite. Mjaftojnë rrezet e diellit, bien në kontakt, domethënë me fytyrën ose me duart,
10 deri 20 minuta në ditë, domethënë edhe për një domethënë sasi të mjaftueshme duke e shoqëruar edhe ushqimin të vitaminës D. Ndërsa në deti kur shkojmë, nuk guxojmë gjithë ditën të ekspozohemi diellit, normalisht që duhet përdorim krema të mbrojtëse, po kur dalëm 10-20 minuta domethënë të rrim ashtu pa krem, pastaj vendosim kremin për mbrojtje të lëkurës, për arsye se gjatë kohës kur jemi në deti ekspozohemi më shumë orë të tëra diellit. Po, në bas praktikës juaj që keni me pacient, a e ka dikush tamam kështu edhe me rezerva edhe me... Ka, domethënë janë njerëz që kohëve të fundit janë vetëdijsu, lexojnë shumë, trit, domethënë i kushtojnë rëndësi ushqimit edhe ekspozimit në diell. Mirë po është një shumicë e madhe që kanë mungesë vitaminës D. Këtë dhënën e mora dikon vitin 2015, kur kreva një specializim të ushqimeve në Gjermani. Ata neve na sugjeruan që të shohim te pacientët tonë gjithmonë vitaminën D, sepse është sikur shumica e smundjeve tash dhurate e jetës moderne, domethënë në hapësirat mbyllura. Pastaj është edhe një grup i popullatës, për shembull persona të mbuluar, sidomos femrat të mbuluara, ato i sugjeroj gjithmonë që ta bëjnë vitaminën D për arsye se ato shumë pak i ekspozohen diellit, domethënë të kenë kujdes. Edhe predispozitat për me pas vitaminën D të ulët është shumë e madhe. Shumë e madhe. Tek fëmijët, nëse mbaj mend unë, tek fëmijët që lindin deri në moshën derisa të mbushin atë vitin e parë të jetës, preferohet që t'ju japin pika D3 për forcimin e eshtrave. Po, japin vitaminë D për të parandaluar një sëmundje që quhet rahiti, e cila është shumë e keqe për fëmijën, domethënë pengon zhvillimin e eshnave edhe krijon deformime në fytyrë, në kafk, në kafazën e kraharorit, në ekstremitete. Po fatmirësisht me zëvendësimin e vitaminës D, dekadat e fundit bën që kjo të jetë shumë e rrallë, domethënë në vendin tonë. Si sëmundje. Ndërsa te të rriturit është osteomalacia, zbutja e eshnave, për arsye se si mungesë e vitaminës D, atëherë organizmi tenton me kompenzue mungesën e kalciumit edhe e merr prej eshnave për atë arsye zbuten eshnat, ndërsa te të vjetrit, domethënë, ndodh për arsye se mbi moshën 60 vjeç, aftësia e organizmit për ta aktivizuar vitaminën D nën ndikimin e rrezëve diellit është më e vogël, për këtë arsye ata kanë rrallim të eshnave, se mungesa e vitaminës D prapë mobilizon kalciumin prej eshnave, edhe kanë të ashtu quajtur osteoporozë ose rrallim të eshnave. Shpeshherë ata nuk e dinë përderisa, domethënë rrëzohen, edhe një rrëzim shumë i vogël, qoftë në dhomë ose në pjesë të rrafshta, vjen deri te thymja e eshnave tyne. Pastaj kur të bëjnë, domethënë ekzaminimet, e shohim që është shumë mungesë e madhe e vitaminës D. Domethënë secilin grup mosh duhet të kemi kujdes. Me qenë se ishim duke biseduar për fëmijët, mjafton deri në moshën 1 apo duhet vazhdohet matutje me vitaminën D? Në vendet ku është mungesë e diellit, sidomos në vendet e veriut, shkojnë deri në moshën 2 vjeçare. Deri në moshën 2 vjeçare. Pastaj gjatë verës po i ekspozohemi diellit, kur ka diell. Gjatë muajve të dimrit, duhet të marrin suplemente që përmbajnë vitaminën D3? Grup moshat të cilat thash, në moshën e shtyre, po me 60 vjet, ata duhet marrin, ndërsa personat që janë matri, për shembull te ne fatmirësisht edhe gjatë dimrit ka epizode të diellit, edhe të kujdesemi me ushqim sadopak, domethënë, megjithëse në ushqim janë sasi të vogla që gjenden, më shumë gjenden në peshk, në këpurdha, po në këpurdha. Çfarë tjetër sugjeron ju që të konsumojnë ata të cilët mund ta kenë të ulët vitaminën D? Vitaminën D ata që e kanë të ulët në nivelin dëshirueshëm të mundshëm, ata duhet t'i trajtojmë me suplemente, domethënë me vitaminë D3. Ka në forma ndryshme të injeksioneve, të pikave, të kapsulave, të tabletave. Që merren çdo ditë? Po varësisht një javë, një në muaj. Varësisht prej gjendjes, nëse është një gjendje e rënë, atëherë jepen doza të mëdha ditore. Nëse janë një mungesë e moderuar, jepet një dozë mbushse, pastaj te moshat siç tham që janë të rrezikuara, jepet një dozë profilaktike. Varet prej organizmit, varet prej grup moshës, varet prej smundjes. Se edhe disa smundje, domethënë, kanë çrregullime të kalciumit. Edhe te personat për shembull që kanë thymje ose lëndime që duhet kohë gjatë me qëndru shtrit,
edhe ata duhet me pas kujdes me zëvendësu vitaminën D. E te kushimet, peshku këpurdha? Peshku Çfarë këpurdha, tjetër? Ku mund ta marrin vitaminën D? Po, në sasit vogla ka në vezë, ka disa lloje të qumshtit, duke industria ushqimore mungesën e kësaj vitamine kanë shtu edhe në qumsht edhe në disa ushqime tjera, po më shumë din pesht. Preferohet peshqit që kanë më shumë dhjam, për shembull salmoni dhe disa pesht oqeanit cilë të na nuk gjindën të konsumohen minimum 2 herë në javë. Minimumi 2 herë në javë? Po. Me thonë, ata të cilët kanë telashe me vitaminën D, të hajnë këpurdha, ve dhe të konsumojnë të paktën salmonin. Po, salmonin 2 herë në javë. Po, ata që s'kanë, për profilaks duhet t'i konsumojnë to. Për mos me ardhur deri te mungesa e vitaminës D. Pra, gjithmonë duhet mendojmë edhe për ato rezervat me përkrijimin e rezervat. Mos vinë deri te mungesa. Çfarë pasoja mund të ketë nëse për një kohë të gjatë, për shembull, e kemi të ulët vitaminën D në organizëm? Është shumë interesant se mungesa e saj hetohet shumë vështirë edhe përzihet me simptomat ndryshme. Unë kam pacienta. Çfarë simptoma kanë këta persona? Për shembull, kam një grup pacienta të cilët janë trajtuar te psikiatri për vite, 2-3 vite për depresion. Domethënë, jep ndonjëherë edhe tablo depresive. Ata kanë një lodhje të paspjegueshme, një lodhje të plagështi, edhe kur shkojnë i bojnë analizat rutinë, se zakonisht kolegët mendojnë mos ndonjë anemi, mos ndonjë mungesë e hekurit, i bojnë gjitha analizat edhe i dalin mirë, ajo është një lodhje pa shpjegueshme. Pacienti non-stop ankohet. Ka dhimbje të muskujve, dhimbje të eshnave. Edhe siç thash, te mungesa e madhe, njerëzim sado i vogël mund vinë deri te thymja. Edhe këta pacient zakonisht enden prej mjekut mjek duke mos i gjetë shkakun. Pastaj vjen ajo thonja e famshme, o me siguri keni çrregullime emocionale, se analizat gjitha kanë dalë mirë. Pastaj disa fillojnë edhe, e kom pas një rast edhe familja izolon, në anë gjitha analizat po i bën çdo 2-3 muaj krejt miq po dalin, a dhe na ka ardhur majt hundës me këtë lodhje, me këtë plagështi, tu ka bo bazë psiqike. Domethënë gjithmonë kur ka një lodhje të paspjegueshme, duhet mendohet për vitaminën D, po njëkohësisht edhe vitaminën B12. Kur kemi mungesë vitaminës D, gjithmonë duhet të ekzaminohet tër. Sa e rekomandojnë për shembull mjekët familjar që ta bëjnë? Kanë shumë rrallë, nuk ju shkon mend. Nuk ju shkon mend. Viteve bile deri 2-3 vitet e fundit as në për laboratore nuk është përcaktuar. Mos gabofsha deri 5 vitet e fundit. Ndërsa tash është domethënë shumë aktuale pse kemi pasur një numër i madh njerëzve vujnë nga ky problem. Ndërsa pas zavendësimit për shembull të vitaminës D te këta pacient fillon një jetë e re, thonë doktor, jam një krejt një tjetër njeri. Kam vullnet, kam motiv për jetë, nuk lodhna. Këta masandej edhe koncentrohen më mirë. Funksionojnë? Po, funksionon më mirë. Për arsye se pa kalcium s'funksionon as truni, nuk funksionon as muskujt, as eshnat, edhe shumica organeve. Thuhet se vitamina D ka ndikim edhe në mbrojtje nga infeksionet, por edhe nga kanceri. Sidomos ka studime të mëdha që janë bërë, që mbrohen sidomos nga kanceri i gjirit edhe kanceri i zorës trash. Domethënë duhet pas kujdes. Këto janë ato në përgjithësi çka. Po, përmende që te këta persona shfaqet në mënyrë lodhje, shpeshherë disa mendojnë që kanë edhe faza depresive, po merr kohë ky trajtimi pastaj nëse zbulohet se ka mungesë të vitaminës D? Merr kohë të disa një muaj, të disa 3 muaj, të disa 6 muaj, varësisht se sa është mungesa. Mirë, po duhet pas parasysh se thashte të mungesa vitaminës D të ekzaminohet i tërboshtit, gjandra paratiroide, domethënë parathormoni, kalcitonina edhe magneziumi. Magneziumi luan një rol të rëndësishëm, se shpeshherë gjejmë se edhe të mungesa e vitaminës D bashkë me ta mungon edhe magneziumi. Po shpeshherë, shumicën e rasteve. Po, shpeshherë edhe kur tentojmë me zavendësu vitaminën D, nuk na shkon. Domethënë nuk ngritet niveli, aty gjithmonë duhet me shoqëru edhe substituimin e magneziumit edhe pastaj shkon puna mirë. Pra duhet punuar paralelisht. Duhet hulumtohet çka është. Se për shembull mungesë vitaminës D kemi edhe të smundjet e zorëve, ku nuk thithet sa duhet vitamina D. Kemi edhe të smundja e veshkave, ku eliminohet jashtë mase vitamina D. Domethënë duhet me hulumtu. Pra ka smundje kronike po, të cilat janë të shoqëruar
Po edhe ka persona të shnosh, që e kanë marrë ma pak edhe janë ekspozu ma pak dillit. Kur evidentojnë një mungesë vitaminës D, duhet të hulumtu komplet pacienti, që mos mendojmë na, vetëm po fillojmë pe substituojmë apo pe zaventësojmë vitaminën D, po ta shohim shkakun pse ka ardhur deri te kjo mungesë e vitaminës D. Pra, është shkaku i ushqimit jo adekuat, prezenca... Mungesës ekspozimit dillit, smundjeve të zorëve, smundjeve të veshkave. Nuk e di nëse është mirë ta përmendim pak se me një test shumë të thjeshtë në gjak mund ta dinë, është i padhimshëm edhe kështu që është lehtë zbulohet. Unë kam punu shumë në sensibilizimin edhe të kolegëve, po edhe të pacientëve. Shpeshherë më kanë thonë, doktor, që 3 vjet e kam këtë problem, askush s'm ka thonë me bo. Edhe kam punu vazhdimisht në sensibilizimin e opinionit, po edhe të kolegëve që të mendojnë të çdo lodhje plagështie pa shpjegueshme, me analiza normale, pa anemi, pa mungesë të hekurit, të mendojnë për vitaminën D, po edhe vitaminën B12 se kam mjaft shumë me mungesë vitaminës B12. B12, çfarë roli ka? Edhe ajo ka një rol shumë të rëndësishëm, edhe t'i përmendim edhe shenjat e mungesës saj. Shenja e parë është personi të pengojnë ernat, shpeshherë qofse është pacienti i gjinisë femërore, gjithmonë pyetja mos i shtatzon. Në qoftë se është pacienti i gjinisë mashkullore, nuk kanë shpjegim ose dyshojnë mos ndaj tumorit trunit, përjashtohet ajo, domethënë pastaj jesin pa shpjegim, edhe këta përfundojnë. Domethënë, masandej shenja tjetër është pengesa në gëlltitje. Ma vonë kur shtohet mungesa më e madhe, domethënë dobësi muskulare, lodhje plagështi, shenja depresive, edhe në fund tani jep të gjendjet më të rënda dhe simptoma neurologjike. Po, çfarë edhe kjo me test thjesht, kur e detektoj ose kërkoj vitaminën D, gjithmonë e kërkoj edhe vitaminën B12. Po, meqense juve shpas këtë hulumtuar në këtë aspekt në vitin 2015, ku qëndron Kosova? Janë më mirë vendet fqinje? Jo, dhe Gjermania qëndron shumë keq. Çdo e treta gru ose çdo i pesti mashkull ka mungesë të vitaminës D. Se ata kanë shumë më pak diell se sa ne. Ndërsa unë hala nuk i kam mbledh statistikat, domethënë jam të i punu, po ka shumë raste. Ka shumë raste. Muj me thonë është çdo edhe të na çdo i 5 ose i 6 pacient që vjen ka mungesë vitaminës D. Pra, jo vetëm moshat e shtyra, po edhe tek fëmijët, edhe tek të rinj. Kam shumë të ri. Unë me fëmijë nuk merrem, po zakonisht me 18 vjeçë tutje, po të ri kam shumë me mungesë vitaminës D, shumë. Pra, po ngritet vedia, ajo çfarë është kryesorja, që të ulëmtojnë edhe të zbulojnë se si qëndron. Unë dhe me thonë mundohem sa ma shumë të sensibilizoj opinionin edhe të japë rëndësi parandalimit edhe ushqimit edhe masave mbrojtëse. Edhe në atë mënyrë ne mund të arrijmë dhe me thonë që të mbrojmë popullatën tonë. Mirë, jemi në minutën e fundit dhe një për ata të cilët ndoshta nuk janë prej fillimit të bisedës, këshilla sa i përket vitaminës D. Si duhet të lajmërohen me kohë dhe çfarë duhet konsumojnë që të jenë okej? Parandalimi i mungesës vitaminës D, thamë ekspozimi në diell, 10 deri 20 minuta, fytyra ose pjesë të durve, ndërsa kur janë në deti, që janë detyruar me përdor krema për mbrojtje prej diellit, 10 minutat, 20 minutat e parë mos ta përdorin, masandej le të lyhen me ta. Për arsye se thamë organizmi jonë e prodhon, po është jo aktive, ndërsa me ndikimin e rrezave të diellit aktivizohet forma aktive që është vitamina D3, të konsumojnë minimum 2 herë në javë në peshk, zakonisht peshk jamor, salmoni ose peshk që të oqeanit kanë më shumë. Që tena nuk gjindet, po salmoni po gjindet. Këpurdha, vezë, qumsht i cili ka vitamin D, këto t'i kanë kujdes. Do me thonë, sidomos personat që janë të detyruar të punojnë në ambientet mbyllura, të kujdesin që gjatë kohës pauzës, që ato 10-20 minuta të ekspozohen pak diellit, edhe ishte një grup i popullatës që janë të mbuluar, do me thonë, gratë të mbuluara, ata gjithmonë të kenë kujdes në përcaktimin, edhe në qoftë se kanë mungesë, shumica kanë, ta bojnë zaventësimin e vitaminës D, edhe thamë të çdo lodhje, plagështi e paspjegueshme organizmit, ku të gjitha analizat dalin mirë, të mendohet në përcaktimin e vitaminës D edhe vitaminës B12.
Doktor, faleminderit shumë për kohën që ofruat për ne dhe për shikuesit e programit të mëngjesit. Faleminderit për gjithë këshillat që i datë për gjatë kësaj bisede. Faleminderit shumë, faleminderit për ftesën. Faleminderit. Të nderuar shikues, pra këtu përfundoi bisedën me Mysafirin e ftuar. Kalojmë ditën te kanali 3 i RTK-s për t'ju lënë në shoqëritë e edicionit informativ. Kthehemi pas pak.